Në rajonin e Gjilanit në të 7 komunat e Anamoravës në 24 orët e fundit ka ndodhur 5 incidente kriminale, nga ku 13 persona janë arrestuar, kurse nuk ka ndodhur asnjë aksident trafiku, por janë shqiptuar 158 tiketa gjobitse. Sa i përket aksionit të policisë së Kosovës kundër kazinove ilegale në fshatin Karaqev të Kamenicës, zëdhënësi i policisë Ismet Ashani njofton se tashmë janë arrestuar 2 persona. Policia e Kosovës me njësitë relevante ka vazhdu të më thonë thashë në orë të eshme të mëngjesit dhe me këtë rast janë arrestuar 2 persona të cilët dyshos janë organizatorë të këtyre lojrave, gjësa gjatë kontrollimit të këtyre lokaleve janë sekuestruar dikon 96 aparate të cilët kanë shërbyer për të luajtur këto loja, është konfiskuar një revolve e kolë, po ashtu 17 copë fishekë, janë sekuestruar 3 laptop, 2 monitor, 2 televizor, të gjitha këto që kanë shërbyer për të luat e këto luat të fatit. Hashani bëri të ditur se nga ky aksion janë rënuar 3 objekte që kanë zhvilluar veprimtari ilegale dhe disa persona të njohur për policin janë në kërkim. Policia Kosovës është edhe në kërkim të dy persona, të disa personave të tjerë, të cilët të dyshohet të jenë të involvuar në këtë rast kriminale, gjësa e gjithë aksioni është ndihmuar nga inspekcioni i komunës Kamenicës me mjetë mbështetëse, dhe me mjetë të rënda mbështetëse, të cilët kanë ndihmuar që 3 objekte të rënohen tërsisht dhe të pamunësohet vazhdimi i lojrave të fatit në atë pjesë të vendit. Të gjitha aparatet e lojrave dhe generatorit të sekuestruara sipas procedurave të parapara u janë dorëzuar doganës së Kosovës për procedura të matutjeshme. Rasti është duke u hetuar nga Drejtoria Rajonale Policisë së Kosovës në Gjilan në koordinim të ngushtë me Prokurorinë Themelore.